Unë mendoj se Serbia është aq e dobësuar në pikpamje ushtarake, ekonomike, e aq e demaskuar në pikpamje politike në sferën e politikës ndërkombëtare, sa që cili do prej kandidatëve presidencial të Serbisë që të fitoj, nuk mund të ketë ndikim në situatën në Kosovë. As njëna prej palëve konkuruese për vendin e presidentit të Serbisë nuk janë aq të marrë sa të mendojnë se të marrin ndonjë fushat ushtarake, eventualisht do të bëjnë protesta, blokade ekonomike afatshkurt, por edhe ajo do të ishte ndon flagrant të ekonomisë dhe të gjendjes së Serbisë në përgjithësi. Well, the presidential election in Serbia will have very low impact in Kosovo's final status resolution. However, because of the implication of the EU mission, which is going to substitute the UNMIC mission here, it might have a difference depending on who will win these elections. Pa očekujem znači od predsjedničkog kandidata koji bude pobedio da uđemo u Evropsku uniju, da budemo znači da ne budemo jedina zemlja koja nije član Evropske unije u ovom okruženju našem i da taj predsjednik sačuva teritorijalni integritet i suverenitet države Srbije, kao što znamo da se približava vreme rešavanja statusa Kosova.